shkruan Frog Qupi. Carendon Fry dhe Gabriel Escobar më shumë shkaktuan një hon para se të zbrisnin në Tiranë se sa në 36 orët që qëndruan në zyrat politike gjatë datave 28 dhe 29 prill. Koha në Tiranë ndar me zyrave të qeverisë dhe zyrave në emigrim të PD-s në opozit, ishin orë të lehta pa asnjë rëndes. Njerëz që ende nuk janë mësuar me mendjen e hapur të demokracisë perëndimore, mendonin se sapo të mbërrinin zyrtarët e lartë, këtu do të gjymonin daullet e shiut. Këtyre nuk u del kur nga truri kultura otomane e endur në romanin e Kadares me pikërisht titullin Daullet e Shiut. Kjo ishte diferenca asgjë tjetër. Amerikanët erdhën, pan dhe e fituan ata çfarë kishin vënë vetes objektiv në këtë rajon ku po gjymojnë daullet e luftës nga Rusia. Asnjëri prej tyre nuk doli para kamerave as u tërhoqën bujshëm si në rapsodit politike të zakonshme këtu. Çfarë than amerikanët kaq shkurt? U shfaqën mes politikës së hapur që nga majoranca deri në opozit vetëm një ditë para datës 30 prill, e shtun. Çfarë është kjo e shtun? Nesër në Tiranë zyrtarizohet në Pallatin e Kongreseve grupimi i parë politik anti-amerikan. Foltorja e Berishës i shpallur minuesit demokracisë, nesër ligjëron politikën e vet kundër qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo ndodh në 30 prill, domethënë. 30 vjet e 5 javë që nga 22 marsi 92, kur si pa e kuptuar qeveria e Berishës hyri në aleancë me SBA-t kundër Amerikës. Që atë ditë u orientua drejt kancelarive të lindjes së mesme, futi vendi në lëvizjen islamike, i dorëzoi Miloševićit kapacitetet për të luftuar në Kosovë Bosnjë dhe arriti derisa shpalli në parlament xhihadin anti-amerikan mars 97. Tani ka guxuar të aktivizojë lëvizje për dëbimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Nesër mban kongresin anti-amerikan botërisht të njohur si të tillë. Zyrtarët e lartë amerikanë erdhën këtu vetëm një ditë para shpalljes, por nuk folën asnjë fjalë. Folën vetëm me gjuhën e ardhjes. Erdhën pam dhe s'na hyri gjë në sy. Zyrtarët amerikanë erdhën dhe takuan PD-n si opozit legale, por takimin e kryen në ilegalitet. PD nuk ka më stre, zyrat i okupoi Berisha me forcë si një xhihad brenda PD-s. Por takimin e ilegalitet mes amerikanëve dhe zyrtarëve të PD-s nuk mbajti asnjë peshë të rëndë. U zhvillua në selinë e kuvendit aty ku grupimi anti-amerikan nuk lejohet të hyjë. Kjo rastësi i dha vlerë dhe ide se opozita si forcë shtetformuese ndodhet në krah të SBA-ve dhe kryen detyrat kushtetuese në vend. Ku ka shtet e ligj, nuk ka anti-amerikanizëm dhe ku ka foltore nuk ka ligj. Ju keni mbështetjen e fortë të SBA-ve, u tha zonja Don Fried. Kaq shkurt, por kaq me takt foli Amerika në Tiranë. Amerikanët folën edhe me simbolikën. Ndihmës sekretaria për Byron e Çështjeve Europiane dhe Euroaziatike Karen Don Fried mbante në krah një ushtarak. Herët e tjera nuk ka qenë nevojshme kjo simbolik, por kësaj herë lufta po troket shumë pranë rajonit tonë. Vladimir Putin ka sulmuar Ukrainën që në 24 shkurt dhe po betohet se do të sulmojë edhe Ballkanin. Perëndimi i prirë nga SBA-t ka ngritur në nivele të larta për kujdesje në mbrojtje të rajonit. Britania e Madhe kërkoi që t'i dërgohen armë Ballkanit. Prania e të dërguarve të qeverisë amerikane në Tiranë, Beograd e Shkup është garancia se rajoni mbrohet nga ushtria amerikane. Amerikanët folën më qartë duke mos folur fare. Hera e parë ndoshta edhe në kontinentin e Europës kur zyrtarët kaq të lartë të SBA-ve erdhën në shtet. Vizituan gjithë fushën e politikës, por jo. Kurrë jo. Dy njerëz, njëri është në krye të shtetit e tjetri ka qenë për 30 vjet. Berisha dhe Meta nuk kanë kur më punë me perëndimin. Gjithë bota e ka marrë vesh. Sot, sa ko zyrtarët ndodheshin këtu, sekretari Blinken lëshoi deklaratën e bujshme se Berisha për veprimet korruptive me jehon në Shqipëri dhe në të gjithë rajonin sot, do të përgjigjet para drejtësisë. Qytetarët e Tiranës sa herë dëgjojnë për zyrtar amerikan presin të dëgjojnë kërcitje prangash mbi Berishën dhe familjen. Tani vendi dhe Amerika presin që të dalë nga kafazi zyrtar vetë presidenti Meta dhe të bashkohet me Berishën në sulmin kundër drejtësisë. Gjuha shumë e kursyer dhe relaxe e amerikanëve kësaj here në Tiranë la për të nënkuptuar se as këtu s'ka ndonjë gjë me vlerë. Ça nuk është, nuk është. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.